Mirëmbrëma dhe përshëndetje për të gjithë ju shikues të emisionit Startup që po prisnit të na shihni minutat në vazhdim. Sonte do të flasim për shtetin, punën, vetëdijen dhe dinitetin. Gjithë përgjigjet e kësaj do t'i marrim nga tëftuarit në studio, por pas pak minutash, sepse fillimisht për ju do të sjellim ngjarjet kryesore që dominuan këtë javë nga fusha ekonomisë. Kryeministri i Republikës së Kosovës, Albin Kurti, ka marrë pjesë në samitin e investitorëve në Zyre, para më shumë se 60 të ndërmarrësve dhe drejtuesve të kompanive të ndryshme në fushën e infrastrukturës, mjedisit, energjisë, prodhimit dhe teknologjisë e informacionit. Kryeministri Kurti dhe delegacioni kosovar prezantuan mundësi që Kosova ofron për investitor dhe investimet e huaja. Administrata tatimore Kosovës ka shënuar 23 vjetorin e themelimit e saj. Ky përvjetor thuhet që këtë institucion e gjen në pozicionin më të mirë që ka pasur ndonjëherë. ATK ka arritur që nga viti 2000 deri në dhjetor të vitit 2022 të inkasoj gjithsej 6 miliarde 506 milion euro tatime dhe 2 miliarde 425 milion kontribute pensionale, gjithsej mbledhjet e hyrave prej 8 miliard e 931 milion euro apo afër 9 miliard euro të mbledhura tatime dhe kontribute pensionale. Projekt ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për skemat pensionale të financuara nga shteti nuk mori mbështetjen e deputetëve. Prej 61 sa morën pjesë në votim, 25 ishin për, 32 deputet kundër dhe 4 abstenime. Kuvendi i Kosovës sërish dështoi të miratoi projekt ligjin për tërheqjen e 30% të mjeteve nga trusti. Por kanë votuar 42 deputet kundër 55 deputet. Opozita i kërkoi partisë në pushtet që ta përkrah projekt ligjin duke vënë duke se kjo është kërkesë e qytetarëve në këtë kohë të krizës ekonomike për shkak të inflacionit. Lëvizja Vetëvendosje tha se me këtë iniciativë po synohet shkatrimi i sistemit pensional. Në vazhdim do të prezantoj edhe mysafirët në studio me cilët do të bisedojmë për temën të cilën e hyrjet e emisionit edhe paralajmërova, pra shteti, vetëdia, puna dhe digniteti, ku jemi ne, ku janë punëtorët, punëdhënësit, apo përgjithsisht sektori privat, sektori publik dhe vetë shteti. Kush na ofron neve dignitetin si qytetarë të këtij vendi? Gjithë përgjigjet besoj do t'i marrim nga mysafirët e ftuar. Kemi zotin Arben Mustafa, ekonomist. Mirëserdhë Arben. Faleminderit që jesonte me ne. Me ne sonte është edhe zoti Berat Mustafa nga klubi prodhuesve të Kosovës. Mirëserdhë Berat. Kemi edhe Brikena Berishën nga iniciativa kosovare për stabilitet. Mirëserdhë Brikena. Arben, po e filloj me ju këtë bisedë, fillimisht nëse mund të na thoni me çfarë po përballen punëtorët e Republikës së Kosovës. Ku mendoni ju që po shkelen të drejtat e tyre? Fillimisht pëlqen të prezantohem plotësisht. Unë jam Arben Mustafa, pra koordinator për financa në departamentin për financa, në kabinetin për qeverisje të mirë të Partisë Demokratike të Kosovës. Sa i përket punëtorëve, konsideroj që sot punëtorët në Kosovë ballafaqohen me vështirësi të shumta, kryesisht për sa i përket sigurisë në vendin e tyre të punës, duke pasur parasysh pasigurinë ekonomike që është krijuar në Kosovë si rezultat i krizës së fundit. Sot në Kosovë do thot kemi një ngadalësim të theksuar të aktivitetit ekonomik, një rritje të theksuar të nivelit të përgjithshëm të çmimeve dhe një degradim mjaft të madh të tregusve kryesor makroekonomik, gjë që bëjnë krijojnë pasiguri të mëdha në tregun e punës dhe në performancën e bizneseve në përgjithësi. Kështu që në këtë aspekt konsideroj që kolegë ndoshta mund të ndalen më shumë me drejtat e punëtorëve, unë do të flas më shumë për situatën ekonomike në vend. Gjatë vitit... Pikrisht, kjo po bën që të shkelen edhe të drejtat e punëtorve. Kjo më nxiti nga gjithë zhvillimet e kësaj jave ekonomike, kur u diskutua dje për trustin e kuvantin e Kosovës, u diskutua shumë për punëtorët kanë të drejta, tërheqin 30% ose jo, u diskutua për projekt ligjin të mërkuren, për projekt ligjin për kursimet pensionale, e kështu me radhë, sikur u diskutua në mas të madhe që punëtorët ose vetë qytetarët e këtij vendi kanë nevoj për ndim në këtë kohë inflacioni, por dhe si kur një përkrahje për mungan? Shishoni, punëtorët në Kosovë balafaqohen, si që thashtë, me vështirësi të shumëta, për shkak se aktiviteti i dobët ekonomik reflekton edhe në të ardhurat e tyre dhe në sigurinë e tyre në punë. Dhe në këtë aspekt, konsiderojmë që
masat cilat janë marrë nga qeveria e Kosovës për të ndihmuar qytetarëve në përgjithësi dhe punëtorëve nuk kanë mjaftuar për të mirëmbajtur standardin e tyre të jetesës në këtë kohë të krizës. Rritja e çmimeve që kanë ndodhur në Kosovë ka dëmtuar apo ka dobësuar në masë shumë të theksuar fuqinë blerëse të tyre dhe në këtë aspekt, kjo pasur parasysh që hyrat e tyre kanë mbetur të pandryshuara, konsiderojmë që pozita e punëtorit në Kosovë është dobësuar mjaft shumë. Dhe për këtë arsye, edhe kur ishte diskutimi te Trusti, edhe kjo ne e kuptojmë rëndësinë që ka Trusti dhe rëndësinë që kanë kursimet pensionale për punëtorët kur të arrijnë një moshë kur nuk do të mund gjenerojnë të hyra të ardhurat të tjera. Mirë po, edhe kërkesa e qytetarëve për tërheqje të Trustit ka ardhur pikërisht për shkak të pasigurisë ekonomike dhe vështirësive me të cilat po ballafaqohen ata. Kështu që në këtë aspekt konsiderojmë që qeveria e Kosovës duhet të marrë masa të menjëhershme për të përmirësuar pozitën financiare të punëtorëve dhe po ashtu për të përmirësuar mundësitë atyre që sot nuk zonë një vend pune për të gjetur një vend pune. Dhe kjo mund të arrihet vetëm me politika cilat krijojnë një ambient më të përshtatshëm për zhvillimin e vetë sektorit privat dhe kur jemi në këtë aspekt kemi pa gjatë vitit 2022 një pasivitet të plot të qeverisë e Kosovës për të realizuar investimet kapitale cilat paraqesin një borim shumë të rëndësishëm për financimin e aktivitetit ekonomik dhe po ashtu krijojnë kushte më të mira për zhvillim ekonomik në vend. Ajo që kemi parë gjatë vitit 2022, qeveria e Kosovës ka qenë e përqendruar në mbledhjen e tatimeve të ndryshme, përderisa nuk ka qenë aktive në kthimin atyre mjeteve në ekonomi, duke bërë kështu që performanca e ekonomisë të dobësohet. Po, Zoti Mustafa, kur flasim për punëdhënësit, cilat janë vështërsitë aktuale që ata kanë? Po, shifë e Gjili, si që tha dhe Arbeni, maherët edhe produsit, po kanë vërsesi që tashimi me një sfidë të cilat po ballafaqohemi, jo vetëm ne si shtetë, po edhe regioni dhe gjithë bota me inflacionin, i cili ka ndikuar shumë duke filluar nga prodhuesit i cili ka lëndën e parë e ka shumë më shtrenjtë se sa e ka pas para inflacionit, pas para kësaj në u ballafaquam edhe me Covidin, ku ishte prapë edhe një sfidë shumë e madhe për prodhuesit i cili ja vështirësoi prodhimin ndalesit e kështu me radh. Po prap prodhuesit ja rritën të dalin dhe të jenë të mbajnë punëtorët, të rrisin kushtet e punëtorëve. Tash kemi edhe ikjen e punëtorëve në numër kogja të madh, i cili është bën një problem apo një shqetësim i shumë i madh të prodhuesit ton ku veç kanë filluar kërkesat e punëtorëve nga jashtë. Po pjesa dërmuese edhe në klub duke i pa prodhuesit ton, pjesa dërmuese kanë filluar të krijojnë kushte më të mira punëtorëve, duke fillu fillimisht të rrisin sigurinë në punë, të apagujnë sigurinë në punë në njërë individuale, sigurimi shëndetësor, kanë fillu njëzit të mendojnë edhe për organizimin e transportit të pontorve dhe kështu me radhë që me gjdo kusht që ata pontorët të cilët edhe në emisionet tjera na kemi debatu se gjdo prodhus që vjen nga arsimi vjen i pa trajnum mirë dhe pas të ajo është një barë e prodhusve të cilët meren me trajtimin, me aftësimin e tyrve dhe për një moment vetëm kur ta shifset i dul viza dhe iki jashtë dhe tjetë e vend bosh ku nuk kemi edhe njoftim si prodhus nga pontorët të cilët shkojnë larkë, të cilët shkojnë jashtë, po, dhe jetë një zbrasin e konsiderueshme në prodhim. Edhe për kundër krizave, prodhuesit tonë prapja kanë dalën të rrisin prodhimtarien, të mbolojnë sa do pak importin me ngrasim me eksportin, po ashtu dhe të rrisin eksportin ku dukon bini 100 kusur milion ka rritje të eksportave dhe për kundër, si thamë herët, vështesive dhe inflacionit të cilët u përbalën prodhuesit, dhe jënë duke bo luftë pa kompromis në mbajqen e punëtorëve rritjes së prodhimtarisë, po qka kishmi kërku nga shteti, kishmi kërku që të jetë ma afër prodhuesve dhe të kemi takime ma të shpeshta apo takime B2B, ku do t'i diskutojmë problemet të cilët ballafaqohen prodhuesit, të cilët besoj që nuk janë problemet të cilët nuk mund të zgjidhen nga ana e qeverisë, apo dhe të bëhet të shifët forma e zgjidhjes një farë forme të punëtorëve dhe mos na ikin punëtorë, se ardhja e punëtorëve të huaj
në Republikën tonë sigurisht ka shumë kosto tjetër, është gjuha, është banimi, kështu me radhë janë shumë probleme të cilat kanë më ballafaqu prodhuesit me ata punëtorë të huaj. A keni pas mundësi gjatë kësaj periudhe sa ne e kemi këtë qeveri që ju të keni një takim pikrish për këtë çështje të diskutoni? I kemi diskutu disa herë edhe me Ministrinë e Tregtisë edhe me qeverinë, po duke pa dhe situatën politike, tash është edhe situata politike, situata ekonomike, kështu që pe vështërson pak takimet apo diskutimet. Po shpresojmë se këtë vit do të kemi takime dhe biseda më të shpeshta, do të diskutojmë se një ditë do të jetë pak vonë kur do të vendisomi për marrjen e masave pak më konkrete. Një ndër masat prodhuesit duhet edhe ta mendojnë zgjatjen e afatit të kontratave me punëtorë, jo të jetë 5 muaj, 6 muaj ose një vit. Ose edhe më shkurt 3 muaj. Edhe 3 muaj, se zgjatja e kontratave për disa vite, unë tash di shumë prodhues, një ndër ato edhe vetë janë prodhues, tash kanë filluar kontratat e dyvojnë pa afat. Për arsye se punëtori ka mundësi të drejtohet në bankët tona komerciale ku do të kërkonte një kredi për investime banesore ose makina ose gjëra ndryshme, do të ketë mundësi. Ne duhet të i konsiderojmë punëtorët si një vlerë e shtuar e shoqërisë tonë, po jo më vetëm si një punëtor i thjesht i cili duhet të shkojë në punë dhe të marrë një pagë të vogël apo një simbolike. Duhet të trajtohet. Punëtorit konsiderohet vlerë natyrisht asnjëherë se është vonë, por si duket deri tani nuk është marrë tamam si vlerë punëtori në gjithë Republikën e Kosovës, të mos ndajmë sektori privat ose sektori publik apo cili do qoftë prodhues, tregtar, eksportues e kështu me radhë. Kemi Brikenin e cila ka bërë një hulumtim pikrisht për Ministrinë e Financave, megjithatë për shikuesit tan duhet treguar që ne i kemi ftuar ministrin për të diskutuar për arsyen e kësaj fushate, pse pikrisht punë den për jetë të dinjitetshme. Brikena ka bërë një hulumtim për Ministrinë e Financave. Cilat janë të dalurat e këtij hulumtimi, Brikena? Faleminderit Gyli, paka shumë këto që u përmendën, do të thotë janë të përmbledhura si gjetura në këtë hulumtim. Duhet me cek që në fillim dhjetorit vitit kaluar, së bashku me Ministrinë e Financës, punës, konkretisht, edhe transferëve, ne kemi bërë hapjen e një fushate disa mujore që do tjetë e fokusuar pikrisht në përmirësimin e tregut të punës edhe pjesëmarrësit në të që është punëtorik, po sa qërit, por edhe sigurisht punëdhënësi. Kjo fushat, do me thonë, implementohet nga disa organizata lokale, që është X-i, është Lensi që paja, organizata ndërkomtare që është organizata ndërkomtare e punës ILO dhe UN Women, dhe përkrahët nga SIDA, Agencioni Suedez për zhvillim, për mes CDF-it. Është një fushat shumë e madhe dhe ndër të parat këti loje edhe të nëtonë, do me thonë, me ndërhy pikrish këto problematika. A ka fokusin pikrish të sektori privat dhe pse në qofë se? Sigurisht, sepse u përmend këtu, do me thonë, tërthorazi, për edhe direkt mui me konkludu që në Kosovë janë disa dalime bazike me sektorit privat edhe ati publik, që është e parat e kontrata edhe pastaj pjesë tjera për cilëse. Edhe sigurisht që kjo e targeton shumë a shumë sektorin privat edhe po sa qërish do të thotë pozitën e punëtorit në të. Hullumtimin që te përmene që është hullumtimi i quajtur Working Conditions in Kosovo, të drejtë kushtet e punës në Kosovë, është hullumtim që është bo për Ministrinë e Financave dhe është një hullumtim që Ministrit e punës ose pjesët e punës në gjdo shtet e bojnë në vetë. Edhe e bojnë në një periud kryesisht 5 vjeqare edhe me këtë loj hullumtimi i për cilin këto problematika që na po i dim që egzistojnë, dështë a ka copza hullumtim është për to mirë, po nuk ka një dokument zyrtar që i hullumton edhe mirët po sa qërisht me to. Andaj na kemi fillu, është si bazë edhe presim që në vitët të ashme Ministria me e bo këta vetë, edhe në bazë kësaj, së bashku me punëdhënësit këtë rast, veçanërisht punëdhënësit në sektorit privat, punëtorin me këshyrë, me përmirësu edhe sepse këtë gjeturat e kësaj, sigurisht tentojnë me u adresu përmes Ministrisë dhe institucioneve relevante që është Inspektorati Punës, Administrata Tatimore e Kosovës, rreth përmirësimit të kushtëve të punës dhe drejtat e punës. Ky hulumtim është shumë më i vogël në krahasim çështeve të tjera, mirë po për fazën fillestare është, domethënë,
thonë, është një nismë e mirë, një bazë e mirë, është bo me 1200 punëtorë si mostër në 5 regionet e Kosovës, edhe është bo vetëm me sektorit privat, proporcionalisht me sektorin e pjesëmarrjes së kompanive në treg. Do me thonë, proporcionalisht me madhësinë e sektorit. Sigurisht, kjo fokusohet prej pjesës demografike, pastaj pjesën e kontratës, orarin e punës, pjesën e pushimi, që është pushimi mjekësor, pushimi vjetor, pushimi leonis, pastaj ardhurat mujore. To ardhurat mujore sigurisht shkojnë tek pjesa e demografisë, pastaj prej pushimeve kalon tek pjesa e kontrollave sistematike, që kemi një problem, domethënë që rregullohet me ligjin e punës, mirëpun praktikë, dhe në fund është siguria dhe shëndeti në punë, që rregullohet me ligjin për siguri dhe shëndet në punë. Do të ndalem tek ardhurat mujore sepse po them me qenë se është kohë inflacioni dhe po diskutohet shumë për çështjen e trusit dhe ndihmës që duhet menduar për të ofruar qytetarëve në përgjithësi të vendit tonë, sepse s'do të bëjë një darje sektori publik dhe sektori privat, se po duke diçka pa përballueshme për gjithë punëtorët e vendit tonë. Si qëndron kjo për të diskutuar më gjatë nëse eventualisht do duhet? Në të gjitura tona ka dalë, domethënë dominantja me 30% 301 deri 400 euro paga mujore e një punëtori. Deri sa të ardhurat familjare, domethënë shumica me 90% shkojnë te 401 deri 500 euro, që mujna me konkludu që shumë janë edhe mbajtës të familjes. Domethënë na përkojnë me këta. Nëse tash dojmë e krahasu me të ardhurat në përgjithësi, sigurisht del që është dikun tek mesatarja, përshtatet me te, edhe kjo mbetet si dominante, tash pa hyme ato me pritje që është munden me u botash me ligjin e pagave tjera tjera. Edhe në bas të kësaj, pastaj ka vazhdu, sepse hulumtimi ka marë parasysh gjitha llojet e kualifikimit profesional, deri dhe ata me doktoratur që marrin pjesë me 1%, e që për që ditë dohalin që punojnë bile ma shumë se 8 orë në ditë, edhe sigurisht edhe trajnimet profesionale që vinë edhe prej ofruzve publik, por edhe prej atyune privat. Të gjeturat, do me thonë, jëmë pikrisht ato që veç i dim, sepse unë e gjithmonë për e thëmë një farë sekreti publik, na i dim që është janë, është një pjesë e madhe, 32% që pranojnë se punojnë pa kontratë punës, është një 48% që pranojnë që e paguhet gjysmën me transfer pas bankar edhe gjysmën cash, edhe kjo vjen mas shumë të si pjesë e marveshës verbali një farë mirë besimi me punëdhënësin. Pas taj e kemi, do me thonë, tek pjesa pjesa orarit punës, 54% e punojnësve të sektorit privat në Kosovë kanë deklaru që punojnë 7 ditë në javë ose 48 orë në javë. A është kjo që përfshin të gjithë sektorin privat, jam kurioze të di nëse si dominante, janë të gjitha profilet e sektorit privat. Po, të gjitha profilet, na do me thone kemi edhe ndarjen sektoriale, që unë mundë me... Hulumtimi është bon vjeshtën e vitit kalum, do me thone dë 8 orë, 9 orë është bo, është për jam paracit dhonat 10 orë, por ende si analizë, do me thone, e përfundume, e përmledhën, pritemi të me u publiku në këtë janar. Pastaj, do me thone, shkojnë tek pjesa e pagesës orëve të shtesë, ku 21.9% e kam pranu që paguhen për këto orë të shtesë, për punën jashtë orarit. Pastaj, 34% shto që punon edhe gjatë vikendit, 17% thonë që punojnë festa zyrtare, që e patëm, do me thone, edhe diskutimin. Pastaj 33% e deklarojnë që nuk është pagu pushimi vjetor ose e kanë marrë ato kur do më thonë ka qenë e përshtatshme për veprimtarin e biznesit në bashkëpunim ose e imponuarin direkt edhe nga punëdhënësi. Një diçka që e përmenda është edhe te kontrolla sistematike, sepse me leqë do më thonë parashije që duhet më u bo kontrolla sistematike, po 78% e të anketuarve në rastin tonë kanë thonë që s'kanë pas kur një kontrol sistematike, që realisht kjo besoj përkën edhe me kushtet e punës sektorin publik, sepse e njëjta ndodh atje, edhe vetëm 14% do të thotë kanë thonë që kanë sigurim shëndetësor vullnetar. Pyetësori ka shku tutje edhe i ka pyetë se a kanë pas ndonjëherë inspektim nga inspektorati për sigurinë dhe shëndetin punë. 37% kanë thonë që jo, 31% thotë nuk e di, po që mundet me qenë do me thonë që nuk ka pas, edhe pastaj ka shku tutje për aksidentet në vendet e punës, që sigurisht përkën me realitetin që të industria nxjerrë se marë parasysh edhe delikatesën e sektorit edhe predispozitën për rrezikshmërinë punë, ka dalë me 90% do me thonë që ka pas lëndime, aksidente në vendin e punës, edhe përcjellu nga ndërtimtaria me 78.1%.
pyetja, domethënë tek fundi e kemi se unë mundova vetëm të përmbledh në mënyrë generale, na sigurisht që me hap pak edhe pjesën e diskutimit. 88% kanë deklaruar që nuk janë të antarësuar në sindikata dhe pak a qenë ajo pa atmosfera e sindikat e grevës së sindikatës së arsimit, edhe 1% shumë e madhe kanë thënë që as nuk kanë besim hiç në sindikata, që sindikata ja adreson të drejtat e punëtorit, edhe krejt në fund domethënë e kemi që kujt i besojnë më shumë ti ata dhe me 1% shumë të shkurt dikon 9% ka dalë që i besojnë veç medjave. Veç medjave. Zotri Arben, si e komentoni ju këto zëna që i prezentua? Zëna të janë interesante, është mirë që po hullumto tregu i punës. Jo, këto... Dhe shmi pytë vëllimisht është bo në për kompani, është po, marë? Po, në për kompani. Direkt kompania? 1200 tanke për kompani. 1200 tanke, oke, falë. Jo, lirërse. Është mirë që është bo kë hullumtim, kuptohet që një prej sfidave me cilat balafaqohet ekonomia e Kosovës është informaliteti dhe me këtë rast është shumë e rëndësishme që bazuar në këto rezultate të hartohen edhe politika cilat kishin me ndiku në luftimin e informalitetit. Informaliteti shkakton pasoja të gjithanshme në ekonomi, qoftë për buxhetin e shtetit, për shkak të informalitetit, shteti ka të hyra më të pakta nga taksat, por po ashtu dëmton edhe vetë punësuarit, për shkak se ata të punësuarë poshtë, për shembull një përqindje të lartë të punëtorëve që paguhen me para të gatshme ose edhe një pjesë që paguhen pjesërisht me para të gatshme edhe pjesërisht për mes transferit bankar, është ata punëtorë që paguhen me para të gatshme, kjo nuk kupton që ata nuk pranojnë as kontribute pensionale, që do të thonë që pasojat për ata punëtorë janë më të mëlla për periudhën e pleqërisë, për shkak se në periudhën kur ata do duhet kontribuanin për atë periudhë, ata nuk kanë kontribute pensionale. Dhe sistemi aktual pensional në Kosovë është që nuk është sigur për para kur gjenerata paguan për gjeneratën, po njerëzit që do dalin pension do të varen nga kursimet që i kanë bërë për gjatë periudhës sa kanë qenë duke punuar. Shtë që nëse një person kalon pjesën më të madhe periudhës së punës së tij pa pranuar pagë formale, kjo nuk kupton që nuk pranon apo nuk paguan as kontribute pensionale dhe rrjedhimisht do të ketë një situatë më të vështirë në moshën e pleqërisë për sa i përket burimeve të financimit. Një përqindje që më la përshtypje është përqindja e pagesës së orëve shtesë, u tha që vetëm 21% e punëtorëve kanë deklaruar që paguhen për orë shtesë dhe mendoj që kjo përqindje është qetësuese. Dhe këtu duhet edhe inspektorati i punës t'i kushtojë rëndësi, për shkak se punëtorët duhet të paguhen në përputhje me kohën që shpenzojnë në punë. Kështu që kur pyetët për drejtat e punëtorëve në fillim, konsiderojë që shkelje sikur kjo janë shumë të shpeshta dhe po shihen edhe nga ky hulumtim dhe po ashtu dëmtojnë pra pozitën e punëtorit shumë, për shkak se në këtë gjendje siç është tregu i punës, punëtorët nuk kanë shumë fuqi negociuese në vendin e punës për të kurzuar marrëdhënien e punës me kompenzimin e duhur dhe në këtë rast punonjësit është keq që ka një pjesëmarrje kaq të madhe të punonjësve që nuk i kompenzojnë punëtorët për punën e bërë jashtë orarit të punës. Po, zoti Mustafa? Po, shife, unë jo rastisht e pyeta Brekjenën, tash anketimi është bo direkt, apo nështë e shkon mirë me po anketimi sa përqind është bo në prodhim, sa në tregti, sa... Dhe kryshte kjo, ndoshta muajve tash në kishë qenë mirë të profilizohen këto hullumtime në... Duke po, Brekjenën, tash sektorin e prodhimit që kanë shumë nevoj për punëtorë, nuk mund më të bëhet fjallë që një punëtorit më s'pja paguj dorë shtesë, se tash nuk janë prodhusin atë pozita kur punëtorit mund më thonë të apaguj rënë shtesë se nuk të apaguj. Të më thonë në kanë ndëru raporti. Jo që jënë të apaguj të shtesë, po jënë të kryu dhe kushtës tashma herët edhe sigurimi shëndesor, sigurimin aksidentale dhe poshimit dhe gjitha kanë fillu dhe zgjatën e kontratave. Të më thonë po flasë në sektorin e prodhimit, punëtorit kanë ndëru kështu mënyrë drastike situata për trajtimin e punëtorëve. Dhe vëllën situata shumë mira dhe shumë voleshme, unë besoj që duke i po disa industri që veç tash ka një zhvillim dhe një rritje, si që është TIKUS, kjo teknologjia informative e Kosovës, ku ati paga minimale ose mesatare shkojnë për mbi 3.000 euro. Ki parasysh dhe një sektor kogja i zhvillume dhe kogja i kërkum për punëtor, që nuk është pagë që asë në Evropë, nuk i kemi këta paga, është sektori drunit,
një sektor që po ashtu qëndron mirë. Qëndron mirë dhe ka shumë nevojë për punëtorë. Unë besoj që aty ku është kërkesa e madhe punëtorëve nuk ka mundësi të luhet me orar shtese, mos pagu pushimin e kështu me radhë. Sektori ushqimit ku vjedhë unë e ku voj pjesë. Unë besoj që tash ka ndrus situata e trajtimit të punëtorëve. Punëtorët janë kohëshën në situata më të mira. Po, a ka mundësi të bëhet edhe më mirë dhe të vazhdohet kjo mirësi, unë besoj që po. Unë besoj që vitin 2023 situata punëtorëve do të ndryshojë në mënyrë drastike, se dashtum koha pe bën këtë. Po, unë mendoj që prodhuesit duhet t'i krijojnë pa kushtet mira, se nuk duhet vetëm t'i kritikojnë prodhuesit edhe çdo herë t'i lihet faja që prodhuesit nuk i kanë dhënë kushtet mira. Ne duhet të krijojmë, apo ku tha më herët, kemi diskutime me qeverinë që prodhuesit që janë të mbrojtëm nga importi i shumtë. Jo të prodhohet në çdo shtet të regionit para ditë një produkt dhe mas ditë që në tregun, në gjithë tregun e Republikës së Kosovës. Kjo është e dëmshme, kurse shtetet e regionit, posaçërisht Mali, Zie dhe Serbia, këto janë duke bërë pa analiza produktet, nuk futen në vendet respektive apo vendet siç është më herët Mali, Zi dhe Serbia. Edhe na duhet pak të kemi masa shtesë që të mbrohen prodhuesit që të kenë mundësi të prodhojnë dhe të fitojnë pak më shumë që ti paguajnë edhe punëtorët, kanë mundësi të paguajnë punëtorët edhe më mirë. Për politikat fiskale, veç për politikat fiskale unë besoj që janë të mira. Nuk kanë arsye të paguhet punëtori një pjesë në dorë dhe një pjesë në bankë për shkak se taksat nuk janë të larta, duhet ta pranojmë, qëndrojmë gati më mirë në region me taksa dhe kështu besoj që vetëm duhet kemi politika më të mira për prodhues. Tash duhet qeveria të kthej vëmendjen te prodhues, kanë banka investive ku kanë mundësi për marrjen e kredive më të buta për prodhimin. E di shumë prodhues të cilët kanë nevojë kohëzha shumë për kredi edhe nuk kanë hipotekë apo kolateral për marrjen e për investime të reja, për teknologjia të reja dhe jesin gjonat vakum. Për atë arsye ne po si klub apo si shoqata po kërkojmë që të kemi takime më të shpeshta me institucionet tona shtetërore dhe të zgjidhim këto dobësi apo mangësi të cilët i kemi për moment. Prikena përmendi që tash në muajin janar do ta prezantojnë të hulumtim më në detaje. Natyrisht, zotri Mustafa përmendi mundësinë e hulumtimit në secilin sektor të sektorit privat në vendin tonë. Ndoshta Prishtina, apo unë kam këtë përshtypje, nuk e di, Prishtina më duke qëndron më mirë në respektimin e të drejtave të punëtorve në krahasim me vendet e tjera dhe komunat, sidomos rrjeti marketeve të mëdha në Kosovë, duhet përmendur që punëtoreve ju shkelen të drejta të jashtëzakonisht shumë. Besoj që do të bëni hulumtimet e tilla veç, por dëshiroj më fal ta pyes Arbenin, në qofse kur i dëgjojmë këto të dhëna pagën mujore të punëtorve dhe të drejtat e tyre aktuale, a mendoni që do duhet diskutuar atë tërheqja e trustit 30% apo sa ishte që u diskutua në kuvendin e Kosovës, në fund natyrisht nuk kaloj në këtë situatë të tillë, apo nuk do duhej diskutuar, po do duhej lejuar? Si e mendoni ju këtë? Shiqoni, situata në cilën gjendet ekonomia e vendit është në gjendin më të rëndë në 20 vitet e fundit, përjashto vitin 2020, kur kanë qenë kufizimet për pandemin. Mënyra se si qeveria e Kosovës ka trajtuar këtë situatë, të regon për një shpërputhje me realitetin që ekziston në vend. Nëse këthemi viti 2022, gjatë kulmit të krizës, Kryeministri Kurti na flitke për 40.000 vende të reja të punës dhe për një lulizim të ekonomis në kushtet kur, si që thashtë më herët, indikatorët makroekonomik kanë degraduar. Ne kemi një ngadalësim të theksuar të normës rritjes ekonomike gjatë gjithë viti 2022, për të rëmëjore 4 nuk i kemi ende dhënat në dispozicion, por nëse shohim, tremujore 2 kemi pas një rritje prej vetëm 2.14%, tremujore 3 vetëm 2.07% që paraqesin normat më të ulta të rritjes në më shumë se 10 vitet e fundit. Përderisa, çmimet janë rritur duke bërë ambientin makroekonomik në Kosovë të pa përshtatshëm si për qytetarët, por po ashtu edhe për zhvillimin e veprimtarisë së bizneseve. Dhe në këtë periudhë, pra gjatë gjithë kësaj periudhe, kemi pasur një shpërfidhje të realitetit të ri të krijuar, duke konsideruar që
ndihmat që i ka dhënë qeveria e Kosovës kanë qenë mjaftueshme nga shtetarët. Thotë mënyra se si qeveria e Kosovës përfshihet dhe diskutimet në seancën për trustin, mënyra se si qeveria e Kosovës i është qasur ti problemi, ka qenë sigur se qytetarët duhet të jetë mjaftuar me ndihmat që i ka dhënë qeveria dhe se qeveria ka bërë detyrat e saj në drejtim të qytetarëve. Tash më herët që ne kuptojmë plotësisht rëndësinë që ka ruajtja e mjeteve pensionale për periudhën kur janë caktuara. Mirë po, duhet pasur parasysh që jemi në një situatë jashtëzakonshme, ku qytetarët kanë pasiguri të madhe ekonomike, qeveria e Kosovës për vitin 2023 nuk ka ngritur, ende nuk dihet sa do të jenë pagat e sektorit publik, dhe po ashtu nuk ka parapar ndonjë pakot të mbështetje së qytetarëve për të balafaquar me çmimet. Çmimet e ngritura që i kemi tani nuk janë të përkohshme. Mënyra se si qeveria e Kosovës është qasur rritjes së çmimeve ka qenë sikur në periudhën e pandemisë kur kishim një mbyllje të ekonomisë, por që dihet që do të jetë të përkohshme për shkak se kuptohet që pandemia do të kalojë, ndërsa rritja e çmimeve nuk është problem i përkohshëm. To çmime që i kemi këtu nuk janë duke zbritur dhe as nuk pritet të bijen. Për atë arsye ne nuk mund të llogarisim që qeveria ka kry punën e saj kur i ka dhënë nga 100 euro qytetarëve dhe ka zgjidhur problemin e ballafaçimit me çmime. Dhe për këtë arsye kemi ardhur deri te kërkesa për tërheqjen e trustit, që është një kërkesë që ka pasur një mobilizim shumë të madh qytetarëve në kërkim të këtyre mjeteve. Dhe kjo për këtë arsye, si të quajt kërkesë për shkatrimin e sistemit pensional. Jo, shiqoni, nuk mund të shkatërrohet sistemi. Sepse po kushtu ata quajtën dhe zonën. Ky sistem pensional është ndërtuar pikërisht në kohën kur këto partitë opozitare që janë tash kanë qenë në pushtet. Dhe ky sistem pensional nuk është krijuar as para një viti, as para dy viteve. Dhe gjatë gjithë periudhës së kaluar asnjëherë nuk është diskutuar një tërheqje e trustit. Do thotë nuk është dikujt nuk i ka shkuar mendja dhe tash i ka shkuar mendja që po mund kam i tërheqë ato para. Kërkesa për tërheqjet atyre parave ka ardhur për shkak të gjendjes së rëndë me cilën po ballafaqohen qytetarët. Dhe për këtë arsye duhet që kur diskutojmë për tërheqjen atyre mjeteve nga trusti, mos diskutojmë vetëm si problem i kufizuar a bën të tërheqen apo jo, pa e marrë parasysh kontekstin në të cilin gjendet ekonomia e Kosovës. Dhe në këtë aspekt, konsideroj që qeveria e Kosovës me refuzimin dje për tërheqen e trustit duhet sa më shpejt të dalë me politikat e saj për të kthyer, për të ofruar një siguri më të lartë ekonomike të qytetarët. Ne dëgjuam deklarata të udhëheqësve të qeverisë dje se si nuk bën të tërhiqen paratë të trustit, mirë po nuk dëgjuam asgjë se si planifikojnë ata të sigurojnë një mirëmbajtje, nëse jo rritje të paktën një mirëmbajtje të standardit të jetesës për qytetarët, dhe si mendojnë ata të mbështesin aktivitetin ekonomik në vend. Aja që kemi parë gjatë viti 2022, kemi parë një qeveri që ka qenë plotësisht e fokusuar në çështjet e dialogut me Serbinë, duke harruar që kanë përgjegjësi të krijojnë kushte më të mira për zhvillimin ekonomik në vend. Dhe në këtë aspekt, mirëmbajtja dhe rritja e standardit të jetesës e obligon qeverinë që të ofrojë mbështetjen e duhur për kategoritë në një gjendje më të vështirë ekonomike dhe sot sidomos duhet pasur parasysh pensionistët dhe pranuesit e ndihmave sociale, por po ashtu qeveria e Kosovës duhet ta bëjë punën e saj në mbështetje të sektorit privat dhe në krijimin e kushteve më të mira për zhvillim ekonomik. Ajo që kemi parë deri tani, sektori privat është parë vetëm si një adresë për të grumbulluar të hyrat, mirë po politikat e drejtuara drejt krijimit të kushteve për sektorin privat kanë munguar dhe nuk shihet se cili është plani i kësaj qeverie për të krijuar këto kushte edhe në dy vitet e mbetura të mandatit të saj. Do të kemi një blok të shkurt kër marketingu, rikthehemi për pak. Vazhdojmë tutje me emisionin Startup, po bisedojmë me të ftuarit në studio. Kështu, Brikena, nëse mund të na thoni nga gjithë hulumtimet që keni bërë ju në këtë rast, kush po hynë më shumë në hak? Punëtorët apo pëndënësit?
Ju jeni iniciativ kosovare për stabilitet, do të mund të bëni edhe një vlerësim nga ky këndë vështre. Jo, absolutisht, sepse nuk është kuraj qëllimi për me e qitë një anë të keq ose një anë të mirë, paralelisht me pjesën e përceptimit kushteve të punës nga ana e punëtorit, na e bojmë edhe monitorimin e implementimit ligjit punës edhe me bizneset. Edhe tash presim me e bo prap në pranver, edhe bohët me bizneset dhe paka shumë edhe bizneset i paraqesin problematikat e tyne. Edhe na gjithmonë kur kemi takime me donator, me partner tan implementuese dhe pse jo me institucionet qeveritare, gjithmonë është ideja edhe qëndrimi me paraqit gjendjen reale siç është. Parimisht, viktima në fund të fundit do me thonë betet një person individual i cili punon me një rrok shumë të ullët, ambrin me mbajt familjen, qëfar kushte me jofru edhe, jeta e denjë të ke fundit që po e bojmë. Që nën kuptot me mirë qenje, deri sa na e perceptojmë se kompanit mundën me qenë vetëm disa kompanit mdoja, korporata që tentojnë për shtypjën e punëtorve, absolutisht ide e gabume, sepse Kosova është një treg i lirë që është e fokusume në motorin e zhvillimit në sektorin privat, ma në cilit mbledhën taksat, të cilat bugjetohen edhe pastaj shkojnë si shërbime për që në fund përfitojmë qytetarët. Sigurisht një biznes i zhvillu mirë, do të thot edhe trajtim të mirë punëtorve, punëtor produktiv, punëtor që paguhen mirë, punëtor që konsumojnë, punëtor që jetojnë edhe një mirëqenje e lartë në vend. Kur falem për sektort, edhe këj hullumtimi ka të ndam sektor, do me thonë merë pjesë edhe trektia me 14%, merë pjesë hotelet, restoran me 18%, edhe industrit përpunusin, industrit të nxjerrse. Në fund të ditës kemi sektor në të cilët definitivisht mbetet viktim punëtori. Mundet me qenë që mojme e përmen, kështu që është sektori i shitjes edhe sektori i ndërtimtarisë. A do duhet gjithë përgjithsinë ta mbaj sektori privat për këtë, sikur po bieni bare përgjithshme e gjithë këtyre shkeljeve në tërë sektorin privat. Pse nuk bëhet një dallim ose një krahasim nga sektori në sektor dhe të dihet se ku po ngeç ky zinxhiri? Jo, definitivisht në fund ditës kur analizohen gjëra, sepse nuk i lihet kur faji në zonë siç nuk po mëson ose nuk po bën diçka, po edhe kemi folur që edhe tep tregu i punës janë dy faktorë, që është dështimi i mekanizmave implementues ekzekutive që janë organet kompetente për brenda zbatimit të ligjit të punës edhe ligjit për siguri dhe shëndet në punë, edhe sigurisht mundën me qenë pastaj problematika që përputhjet ligjore që ja vështirsojnë funksionimin e mirë fillt të dy palve. Në këtë ras, po veçanërisht punë dhansin që shihet si pika e pari implementimit ligjit punës. Kur po them dështimi në funksionimin edhe në ekzekutimin, sigurisht që edhe inspektorati punës, edhe pjesë tjera relevante e kam përgjegjësinë e tyre në se po zbatot mirë fillt apo jo një ligji punës që do të kishte bo që në fund ditës mos me u trajtu një sikur kompani që e implementojnë mirë edhe sikur ato që nuk e implementojnë. Kur po derisat e pjesa e dy që po thonë të mos përputhjet ligjore edhe ato që ja vështirsojna, sigurisht e kemi diskutu disa herë që është, sepse tregu i punës realisht në Kosovë ka shpërputhjet madhe edhe në mes ndarjes gjinore, i kena gra që është, që tash është dikon 17%, po është një përqindje shumë e ullë të pjesëmarjes grave në tregun e punës, që në rastin konkret, problematika e parë është edhe mos përputhja ligjore për shkak që është pushimi leonis. Kosova, do me thone, ka një implementim të pjesës leonis apo les prindrore, nështëta që janë marë modelet matë avancume, suedise, tjera, po që nuk përkujnë me kontekstin e Kosovës. Sepse kompanit kosovare, na kur fulim, nuk i kemi krejt kompanit e mdoja, na kemi në tërmarës dvogël, na shkojmë shumë teren e kemi diskutu, në shkojmë për shambull në Mitrovic, është që mirët me konzervim, me turshi, edhe i ka tri punëtore. Edhe ajo nuk mundet ajloj biznesi me duru, me pagu 6 muj për një punëtore që shkojnë në pushim të leonis, edhe në ndërkome e zavendësu punën me një punëtor shtes. Për që ata pikrisht këto që në raste shumë të mdoja ndodhin dhe me thonë që kompanit ose zgjedhin mos me vazhdu, ose ndoshta nuk punsojnë fare gra, e tjera, tjera. Pastaj është pjesa siguris e të shëndetit punë, në të cilën në raste të vdekjes së punëtorit në vendin e punës nuk parashit kur farë kompenzimi, ligji nuk shë automatikisht. Edhe na kur dalim e biznesë, sigurisht asë një biznes, asë një kompani nuk ka
nuk ka dëshirë, as nuk e parashikon që mundet me ndodhë një fatkeci në vendin e punës. Mirë po janë gjana që në Evropë ose në vendet ma zhvillume funksionon sigurimi shoqëror, edhe këto gjana, do me thonë, shteti i regulon atë mënyrë që nuk ka fajtor, sepse gjana të ndodhin parimisht, mirë po është një pjesë e tretë që nuk është direkt e bugjetume prej shtetit me unvar në dëshirat sezonale, momentale, qeveritare, opozitare, por është funksional, është stabil edhe është i regulum. Edhe sigurisht, momentin që ndodh një vdekje në vendin e punës, automatikisht pundon se ka përgjegjësinë e vet, a ka qenë, a ka pas fajtor, a s'ka pas fajtor, familia nuk ka nevojë më marrë me shku në përgjykata, gjykata nuk ka nevojë më marrë a e trajtoj, a se trajtoj, por është sigurimi shëndetësor, është sigurimi shoqëror, është ligji edhe është kompenzimi automatik që mundet me qenë për dhimbje shpirtërore që e ka Evropa, ose mundet me qenë monetar, financiar, e tjera, tjera. Kështu që në fund të ditës unë nuk isha me thonë kush po i hen hankujt, po sigurisht ajo që ka mbetët është dora e dukshme ose pa dukshme e shtetit që do të me ndërhyme mekanizmat e ti ligjor, implementus, mbikëqyrës, apo vargor që shkojnë. Sigurisht edhe këto dhona, jo vetë këti raporti, këti debati, po dhe debatit publik, me shërby nëse na duhet me bo ndërhyrje. Emergjente në këtë vetë pjesën e tregut të punës, qoftë ka aspekti fiskal, monetar, qoftë ka aspekti ligjor, apo edhe ndoshta me pako emergjente të cilat mundën me e zbutë situatën në përkosesht. Zoti Mustafa, një ligji tili sigurimit qëqëror që përmendi Brikena, do të ishte një ndihmej se madhe për gjithë sektorin privat në Kosovë. Në këtë rast, personalisht për prodhuesit, do të ndihmon të shumë sigurimet e tila në rastet e ndryshmet punëtorve. Pa tjetër, ku mire tha dhe Brikena, gjdo herë ne du të bazomit e shteti, që dora e shtetit i cedi i regullon disa regula punës mes punëdhënësit dhe punëtorit dhe kështu me radhë. Ne pajtomi plotësisht se gjitha gjana duhet të regulohen me ligjë dhe ligjit të jetë normal, që i favorit apo konsultohet edhe prodhimi edhe shtetit dhe të bindë disa ligjet mira që mos kenë pasta ike shmange të ligjeve dhe të kenë të pranushme nga prodhusit dhe qenë njëkosisht edhe nga punëtorët të pranum si ligjet të cilat do të mbrojnë punëtorët. Unë mendoj edhe pajtojnë plasish me Brikenën se nuk du të hupë mi ko, du të filloj e sa ma shpejt implementimi i ligjit sigurimi shëqëror, që punëtorët të kishin një ndimes, unë e di tash maherat që edhe unë si kompani, veç këtë vitin e kalum, veç që kun fillu implementimin e sigurimit shëndetësor dhe aksidental, ku thash do t'i plëtsojmë punëtorët, t'i aplësojmë gjitha kërkeset e tyre që mos na ikin jashtë, pikrisht është edhe kjo, ajo frika, pa mbarësish kostave që është një barë shtes për prodhusit, po kanë fillu shumë prodhus t'a i delimitojnë nga do. Po, Arben, kur flasim për trustin, une me ju pikrish këto pjesë dhe dëshiroj t'i komentoj, u diskutua që do t'arrist edhe më shumë inflacionin eventualisht lehimi i tërheqjes e trustit nga kuvendi Kosovës. Shishani, rritja e çmimeve në Kosovë nuk po ndodhë për që ka shumë para në qarkullim. Ky argument është përdorur mjaft shumë edhe nga përfaqësuesit e qeverisë dhe përfaqësuesit e partisë në pushtet. Mirë po si pas kësaj logike atëherë i bie që për ta zbritur inflacionin do duhet që të reduktoj edhe më tepër sasia e parasë që është qarkullim Kosovë, të ule edhe më tepër aktiviteti ekonomik, të varfron edhe më te qytetarët për t'i ullur çmimet. Mirë po prapë nuk do t'ulleshin çmimet, për shak se çmimet nuk janë rritur, për shak se ka shumë para në qarkullim. Çmimet Kosovë janë rritur, për shak se janë rritur çmimet e importit. Dhe për këtë arsye, kjo argument nuk është valid. Sot kemi një situatë pëthuaj të stagflacionit ekonomik, ku kemi nga dalësim të theksuar të rritjes ekonomike dhe rritje të çmimeve, që do me thonë që nuk është arsye rritjes e çmimet për shak se kemi aktivitetet të pruar ekonomik. Si kur kjo rritje e çmimeve të rezultant të për shak të aktivitetit të pruar ekonomik, atëherë rritja dhe më e madhe e paras të qarkullim do të qënte në rritjet më tejme çmime, mirë, po sot nuk e kemi atë situatë. Ne sot kemi një situatë ku ekonomia përshkon të nga dalsu ritmin dhe çmimet po rriten. Qeveria Kosovës është dashur të bëj punën e saj, ashtu si që kemi kërkuar të ndërmarë masa për të nga dalsuar ritmin e rritjes e çmimeve dhe pashtu për të ndihmuar ekonomin është dashur të shpenzoj më tepër në mënyrë që
të ndihmohet në rritjen e të ardhurave të qytetarëve për të ballafaçuar me këtë rritje të çmimeve. Ndërsa e kundërta nuk është që do të ndihmonte rënies së çmimeve. Kosova sot nuk po vuan nga kërkesa e tepërt, e cila dhe rrjedhimisht nëse do të kishte kërkesa të tepërt të mira kjo si arsye për rritjet e çmimeve. Rritjet e çmimeve nuk po ndodhin për shkak të kërkesës së tepërt. Prandaj ky argument nuk është valid për shkak se ekonomia e Kosovës është duke operuar nën potencialin e saj. Ne në Kosovë mesatarisht kemi pasur një rritje ekonomike prej diku 4-5%, aktualisht e kemi një rritje ekonomike prej 2%, që do thotë që edhe po të shtohej sasia paras qarkullim, prap ekonomia do të arrinte dikon në një normalitet të rritjes dhe nuk do të flitej për një nxemje të tepërt të aktivitetit ekonomik. Kështu që për këtë arsye konsideroj që argumenti se lëshimi parave të trusit do të ndikon të kesh në inflacion, konsideroj që nuk është arsye e duhur për ta kundërshtuar tërheqjen e parave të trusit. A është drejt kur pritet që me datën 1 shkurt me hyn fuqi ligji i pagave dhe deri në këtë kohë asnjë punëtor nuk e din se si do të jetë paga e tij nga data 1 shkurt, duke pas parasysh që akoma nuk është bërë ditur vlera e koeficientit sa do të jetë. Mënyra se si është trajtuar çështja e ligjit të pagave nuk është serioze as pak. Fillimisht do duhet që kur ta aprovohet një ligj në kuvent të dihet edhe sa është kosto e këtij ligji. Ne kemi një ligj të pagave të aprovuar në kuvent, por nuk e din askush se sa do t'i kushtoj pikëspari qeverisë aprovimi këtij ligji. Do të thotë qeveria ka aprovuar një ligj i cili pritet të ketë një kosto të rëndësishme për buxhetin e shtetit, por se nuk dihet sa do të jetë kjo kosto. Problemi i parë është ky se nuk dihet sa do të jetë kosto për shtetin dhe problemi i dytë dhe shumë i rëndësishëm është se sot punonjësit e sektorit publik janë në një pasiguri të madhe se si do t'i gjej 5 shkurti kur do të fillojë të zbatohet ky ligj. Ato sot askush nuk e din sa do të jetë koeficienti i pagës, pra po mbahet si një sekret i lartë shtetëror, diçka që do duhet të ishte shumë transparente për shkak se qytetarët duhet ta dinë se sa do të jetë paga e tyre. Punonjësit e sektorit publik kanë obligime të ndryshme, kanë obligime edhe kreditore, cilët nënkuptojnë pagesa fikse të kosteve mujore, ndërsa ata nuk e dinë se me hyrjen në fuqi të këtij ligji sa do të jenë të ardhurat e tyre. Kështu që në këtë aspekt konsideroj që mënyra se si është trajtuar deri më tani ligji i pagave nuk është një sjellje serioze e qeverisë, për shkak se qytetarët duhet të kenë parashikueshmëri për të ardhmen. Pasiguria nënkupton do thot pasiguri të tyre për ndërmarrjen çfarë do veprimi në ekonomi dhe kjo nuk i bën mirë qeverisë, shtetit, ekonomisë së Kosovës kur qytetarët ballafaqohen me pasiguri të tilla. Briken Hasi e komentoni ju. Absolutisht, do me thonë prej fillimit ka qenë problematike pjesa për caktimit të koeficientit, të vlerës së koeficientit. Unë do të isha ndalë tek pjesa e fundit, sepse definitivisht pasiguria edhe paqartësia për të ardhmen, përveç problemi që e lidh drejt për drejt me djenin për pagën, sigurisht është planifikimet, shpenzimet, pjesa e konsumit, edhe që e bën të këtë situatë shumë të ndërlikume. Sigurisht, ligji pagave do të ishtë transparenca, përveç që e nevojshme, do të ishte mirë për gjithë punëtorë, do me thonë edhe për sektorin privat, kompanit, punëdhënësit, me pas një transparencë. Realisht, një ekonomist sot, nëse është u bo një hulumtim, nuk e din mujin tjetër sa ka me qenë paga mesatare në Kosovë, sepse sigurisht kjo ka me deviju shumë edhe pagën mesatare. Edhe nëse nanë e bojmë një parashikim që në ekonomi 5 vite në jonë shumë të vogla, kemi paqartësi totale, edhe që nuk mundemi, do me thonë, me i bua ato premisa tona lidhur me stabilitetin rritjet ekonomike. Ka shumë fjallë dhe ta shti këto sigurisht dyshimet, burimet e ndryshme, vërtetimi burimit, e bën pak situatën edhe si të komplikume edhe nështë ta informata shumë nga rkes që janë në këtë rast, edhe për punëtorin edhe për qytetarin që do të ishte një tim totalisht mos me u trajtu edhe me qenë e evitushme. Une nuk e di që farë mundet me qenë arsyja e
mbajtje sekret, do shta është problemet e marjes e vendimeve, një diçka është për mu interesante të pjesa e pagës minimale, sepse sigurisht nëse aprovohet hynë fuqi paga minimale që është propozuar 270 euro, ajo do të ishte dashtë me lëvizë dhe pjesën e koeficientit. Nuk e dija ka ndërlidhje, sepse kaver, do me thonë parimisht, ishte dashtë me koeficienti fillon dikon prej 2, edhe ishte dashtë me qenë tek paga minimale. Do me thonë tash, nëse shkojmë me pagën minimale të tanishme, është ndryshe, nëse shkojmë me pagën minimale që pritet me qenë, do tjetë komplet ndryshe. Gjatë këtyre ditve ka qarkulluar një lajmë për vlerën e koeficientit të rreth 120 euro, eventualisht 130 euro. Sigurisht që nuk mundet me pas levizje shumë të mdhaja, sepse ato kufizimet bugjetore e bojnë paka shumë të parashikushme me satarish plus minus. Mirë po kjo nuk është një gjo koeficienti për me, do me thonë, 1 euro, 1, 2, ajo e ka rëndësine e vetë, edhe të pjesa kostimit bugjetore sepse kur shumë fishohet, ajo e ka, do me thonë, pjesën e vetë. Por mu do të mbetet interesant dhe pjesa reflektimit në sektorin privat me ardhin fuqit të pjesës, sepse sigurisht pandemia e ka rritë shumë vlerën e punës. Do t'i shkatonte të lashe nëse do t'jetë një disbalans mes rrugave sektorit publik dhe privat, flasë për sektorin privat. Sigurisht, prej pjesës pandemisë se kemi na një turbulencë në treg, pandemia ja ka rritë shumë vlerën fatkeqësisht punës në sektorin publik. Gjithka, po veçanërisht në Kosovë, stabiliteti, pjesa e kontratës e tjera, tjera, edhe një legj i pagave, cili parashëritje, gjithmonë është i mirë se ardhon, mirë po, do të ishte, unë do të kisha dashë që me qenë pak në koordinim edhe me mundësit financiare të sektorit privat, sepse situata edhe tash nuk është shumë e mirë, dhe me thona jo disbalanca, po sigurisht që një përcjellje është shumë e nevojshme. Ka sektor që mundën me pas, dhe me thonë, probleme në ndjekjen e kësaj, mirë po në mendoj që ka industri shumë të stabilizume, cilat veç se janë të konkurushme edhe nuk prekën as pak prej kësaj. Tek pjesa konsumit, ma mërmenja që mundët me ndiku, kështu që atë farë zingjirin, qarkullimin e ekonomisë, nëse e implementojmë në mënyrë të duhun, besoj që kam e u reflektu tek sektori privat vetë vetë ju. Po, zote Mustafa, si mund të apritë e pagave në sektori publika e të ndikoje në konsumin e produkteve tona, po ne si produs do të kishmi kërku që të bëhet një politikë që të ata parat të qarkullojnë sa ma shumë të produsit vendor apo të bujësia, kështu që për fatke që ne kemi importin e madhë, kemi tash statistikët të cilët po flasin, duke 90% është import dhe duke 10% me eksport, dhe me dhonë gjithë rriqet e pagave në sektorin publik, pastaj do të na ikin, do të na dalin jashtë, do të kemi rriqet e eksportave. Ne, si klubi prodhuesve, këtë shqetësim e kemi edhe këtu duhet të diskutojmë, se si të bëhet një zgjidhje e formës që çdo rriqe po të ketë qarkullim në konsumimin e prodhimeve vendore dhe mbetja e parajës mbrenda. Jo të na ikin jashtë të zhvillojmë në rrismi sektorin publik, pagat dhe ndikojmë në ekonomit e shteteve të regionit apo në eksport. Edhe kjo është qëtësimi të maj madhe joni, unë mendoj që ne du t'i marmi disa mostra të cilët i kanë pas shtetet e regionit, posa qëre Slovenia ka pas një formë shumë mirë gjatë kohësë pandemijës, ku i subvencionike familjet me hongër një darkë me familje, po në qofë se konsumon prodhimet vendit, gjitha faktura të subvencionohet nga shteti. Dhe më dojnë, këtu ishte politika që mbetja e parajës në shtetë, mërë më smelion paraja me në dalë jashtë. Unë mendoj që është momenti i duhur kur qeveria duhet të reflektojë dhe duhet jetë shumë afër prodhuesve. Përveç kësaj që do të ndihmon të naturisht prodhuesit në qështjen e konsumit, si e mendoni në qështjen e punëtorit drejt për drejt sektorit privat? Në këtë rast ju e përmandet që si klubi prodhuesve, nga se jeni prodhuesit më të mëdhejt vendit, nuk e vend dyshim ato që ju s'keni bërë levizjen e rritjen e pagave dhe respektimin e të drejta punëtorve, po në nivel vendi, si do të ndihmon të kjo përgjithsisht sektorit privat? Sepse jo gjithë sektorit privat qëndron mirë me pagat mujore të punëtorve. Sigurisht, po gjdo rritje apo gjdo futje e parajës e kapitalin në treg, ajo ndikon pozitivisht edhe të prodhuesit, pavarësisht është i madhë, është e i vogël. Na ku tha dhe Arbeni, gjatë kohës fundit në kemi pas pak munges të qarkullimit të kapitalit në treg, ku është vrejt të prodhuesit, se qeveria është pundhënësi me madhë në shtetë, dhe qeveria du të investojë sa ma shumë në investime kapitale dhe
apo me thonë me një fjalë më atrosh që se punë dhe pa pas punë. Kështu që vetë të qarkulloje parja sa më shumë në treg, por na për fat keq që kemi pas pak qarkullim të parës në treg dhe është vërejta e mungesa e qarkullimit të parës në treg dhe nuk kemi shlyre të fakturave. Apo zgjatje të afatëve të fakturave, në që se ke pas kontratë për 30 ditë, shkojnë të dash dherin 50 ditë dhe 60 ditë dhe kështu me rap. Po, gjdo hudhje, rriqës e kapitalit në treg, është e misa ardhur për prodhusit, po sa qërish prodhusit e cedët janë matë më dhaj, ata ka nevoj shumë për qarkullim të paraz në treg. Arben, se e prit në ju ditë dhe muajve në vazhdim aktivitetin ekonomik të vendit tonë? Që qëni, nëse shohim tendencat e aktivitetit ekonomik në Eurozonë përgjithësi viti 2023, parashit tjetë një vit mjaft sfidus, nëse shohim rritjen ekonomike të vendeve të Eurozonës, flitet për një rritje ekonomike mesatarë që pritet tjetë 9%, që do thotë pritet një vit sfidus për ekonominë përgjithësi. Sa i përket Kosovës, mendoj që qeveria Kosovës në hartim në bugjetit për vitin 2023 ka qenë shumë jo realiste duke bazuar hartim në bugjetit në një rritje ekonomike të pritur prej 5.5%. Thotë, kur gjithë Evropa pritet të ketë nga dalsim të theksuar madje në disa vende dhe rënjët ekonomisë, qeveria Kosovës parashikon të ketë një dyfishim të rritjes ekonomike, gjë që konsiderojmë që është jo realiste. Nisur nga situata ku jemi, ekonomia e Kosovës sot balafaqohet me sfidat më dha. Rritja e çmimeve jo vetëm se ka shtrejtuar jetën apo koston e jetesës së qytetarëve, por vështirëson shumë edhe zhvillimin e biznesit për shkak se rrit pasigurinë e bizneseve për të investuar. Nëse shohim çka ka ndodhur gjatë vitit 2022, për shembull, në tremujorin e dytë, investimet e sektorit privat vlerësohet kanë shënuar një rënje reale prej rreth 13%, që do thotë që është një rënje e madhe investimeve të sektorit privat. Dhe me këto kushte në ekonomi, nuk mund të pritet lulëzimi ekonomisë kur inflacionin e kemi në norma dyshifrore, ndërsa në anën tjetër kemi një qeveri e cila e tërheq paran nga qarkullimi për mes taksave, mirë po nuk e rikthen në ekonomi për mes investimeve, kapitalit, cilat nuk ndikojnë vetëm të sektorët e prekur në mënyrë direkte. Për shemb, kur flasim për investime kapitale, një sektor që thith mjaft shumë investime kapitale është sektori i infrastrukturës dhe rrjedhimisht kompanitë ndërtimore kanë pasur një rënje të madhe të aktivitetit, po flas kompanitë cilat varen nga projektet publike, për shkak se kanë munguar investimet publike. Mirë po, zinxhiri i efekteve negative nuk përfundon aty, për shkak se kanë mbetur shumë punëtorë pa marrë të ardhurat, pa fituar paga përmes punës së tyre dhe mungesa e të ardhurave për ata punëtorë nënkupton edhe kërkesë më të ulët edhe për prodhuesit vendor, që do të thotë që zinxhiri i efekteve negative është shumë i gjatë. Kur po jemi te ambienti makroekonomik, përmendëm që kemi një ngadalësim të rritjes ekonomike, kemi një normë të lartë inflacioni, por kjo vështirëson edhe financimin për sektorin privat. Nëse shohim tendencën e kreditimit bankar, në 3 muajt, faktikisht gjatë periudhës shtator, tetor, nëntor, është qetësuese të shohim se kredite e reja të lëshuar nga bankat për bizneset kanë shënuar rënje. Nëse shohim kredite e reja të lëshuara vetëm në muajin nëntor, krahasuar me nëntorin e vitit 2021, shohim një rënje prej 30% të kredive të reja të lëshuara për bizneset. Qa do të thotë kjo, që po bie kërkesa e bizneseve për kredi, për financim, dhe kjo reflekton dobësimin e aktivitetit të tyre. Ndërsa në anën tjetër, pas një periudhët gjatë kohore, shohim një tendencë të rritjes e normës interesit në kredi, e cila reflekton kushtet e krijuara në treg për shkak të inflacionit. Kështu marë parasysh pra këta faktorë, viti 2023 pritet të jetë sfidus për ekonominë e vendit dhe kjo kërkon një përgjigje të dur të shpejt nga anë e qeverisë së vendit. Unë shpresoj dhe uroj që qeveria e Kosovës në vitin 2023 ta kthejë vëmendjen të ekonomia,
ne kuptojmë rëndësinë që ka dialogu me Serbinë për Kosovën, mirë po sot qytetarët e Kosovës kanë nevojë për një perspektivë ekonomike, për një shpresë ekonomike dhe ajo nuk mund të sigurohet duke u mos u marrë me ekonominë dhe duke mos i kushtu vëmendje sektorit privat. Kjo qeveri ka një mungesë theksuar të komunikimit me bizneset. Bizneset nuk duhet parë ndryshe përveç si prodhues, si gjenerues të zhvillimit ekonomik të vendit, për shkak se çdo qasje tjetër përveç sektorit privat për zhvillimin e vendit është e gabuar dhe do të jetë dështuar. Nuk mund ne të kthehemi dekada mbrapa dhe të kthehemi një model ekonomik ku shteti i krijon në mënyrë direkte vendet e punës dhe merr në pronësi ndërmarrje, por duhet ta kuptojmë që jemi në një ekonomi të lirë të tregut, ku roli i shtetit duhet të jetë i fokusuar në krijimin e kushteve për zhvillimin e sektorit privat. Çdo strategji tjetër, çdo mënyrë tjetër do të jetë dështuar. Zoti Mustafa, për ju personalisht si ka filluar aktiviteti ekonomik në këtë vend? Shife, normal se pas një sfidës shumë madhe inflacionit, ku e thamë edhe më herët, edhe mos qarkullimit të parave së mjaftueshme në treg, nuk është i lehtë. Mirë tha Darbeni më herët, qeveria urgjentisht duhet i shohë prodhuesit si partner. Partner strategjik. Tule diskutoje me prodhuesit, shofet ku është problemi, ku është ngecja, pse ka pak rritje, pse nuk ka rritje të eksporteve ma shumë. Duhet të gjeni një form edhe për tërheqen investitore të huja apo investitoreve strategjik për investimet kapitale në shtetë, se ata bartin edhe shumë punve veti. Gjdo investitor strategjik i cili vjen një prodhues shumë i madhë, a i ka me pas edhe nevoj për shumë kompani fazonet të cilët kanë me përnu për atë kompani. Nuk është vetëm se ardhja e një investitori strategik po merë apo inkorporon edhe shumë prodhues qërë të cilët kanë me përnu për to. Dhe me dhonë, kjo është ajo madhështia ku unë besoj që qeveria duhet urgjentisht të boj një task force të ngusht me kryeministrin ku do të mirën kryesisht me tërheqen investitorve të huj, se ne duhet të pranojmë se realisht ka burokraci të madhe në shtetin tonë për ardhen e investitorit huj. Dhe më dhonë, shkon me bojnë një kërkesë për lejë, për vend, apo për hapsin publike, nuk kemi të mjaftueshme. Duhet të bojnë edhe zonat ekonomike të cilët në mëngojnë edhe janë të pakta. Kjo duhet, mund me ndeshë 2023, kjo zona ekonomike duhet fillimisht të bëhet një ndër punët matë para që ishtë dashtë të bëhet. Që ishtë do investitori huja, apo ishtë do produsit cili ka nevoj për rritje, duhet të kenë vendin të caktum ku i afrot vendi pa pare, ka infrastrukturën nga shteti, dhe pastaj edhe një bank investive, unë mendoj që këto do të duen të jenë prioritet i prioritetit e qeverisë Republikës tonë. Po, Brekena, do t'jene ju tutje pjesë e kësaj fushate, pune den për jetë të dinjitetshme, apo ka qenë vetëm kjo hulumtim si organizat që ju e kene bërë Ministrisë Ekonomisë? Përgjatë kësaj fushate që do të zgjas deri me 1 maj në ditën e punëtorve, do të ketë aktivitetet ndryshme që kontribuojnë në vedisimin e për drejtat punëve edhe për punëtor, por edhe për punëdhënësin. Para nisjes së kësaj fushate, na e kemi përkra administratën tatimore të Kosovës në një fushatë sensibilizuese, që ata e kanë organizu me punëtor në për Kosovë, sepse sigurisht e theve vetë për situata jashtë Prishtinës është pak ma ndryshe. Vedisimi, si nga punëdhënësit e vegjel në këtë rast, bizneset e vogla, por edhe nga punëtor është ndryshe, kështu që është edhe ajo pjesa e sensibilizimit. Për gjatë fushatës, na do të kemi, do të me thonë, kontribimet të ndryshme, që do të jetë pjesa e monitorimit, implementimit, ligjit punës nga aspekti perspektiva e bizneseve, video informuse, që njëna është, do me thonë, përfundim, që është për mjekësin e punës, që është një problematike shumë e madhe në Kosovë, një lami e cila, do me thonë, është me ligjit punës, por parimisht deri në vitin para 2-3 vjetë nuk ka pas kur specializime dhe mjek të fundit të specializum mjekësin e punës, janë pranë pensionimi, deri sa kompanitë e sigurimeve tash e kanë problemin e raportimit dhe shënimit vetëm nga mjeku i punës, industrit specifike që kërkojnë për cilën e historiku të zhvillimit të smundjive profesionale, Kosova nuk ka listë të smundjive profesionale, e tjera, do me thonë,
telefon, sigurisht infografika që janë për audiencën e gjerë, pastaj takime me punëtor, me punëdhënës në përkrejt Kosovën, sektor të ndryshëm, kemi pa sektorin e tekstilit, pastaj të thot sektorin e shitjes. Edhe në këtë mënyrë me u mundu me i prek të gjitha aspektet e tregut punës. Ju pyta për këtë nga se përmendoj që këto fushatat e tipit të tillë duhet të ristrukturuar, pa nga se me këto fushata qysh nga pas lufta po e shohim që s'po kanë efekt. Andaj, po mendoj që duhet ristrukturuar në atë aspektin që ta ketë edhe efektin pozitiv pas kaq muajsh kur ju do ta përfundoni pikrisht në ditën e punëtorëve. A do të mburreni me rezultatin që ta nxjerrni për opinionin? Kjo ka shumë rëndësi për vetë ministrinë e cila është edhe në kryet e kësaj fushate. E vërtet, sigurisht që asgjë nuk duhet me unis ose pa paramendimin e rezultatit. Parimisht, kjo është një temë shumë specifike që përvoja e në të kaluarës po tregon që kemi probleme fundamentale. Do më thone, kemi një legjë të punës që dikun 10 vjet ka qenë në draftim ndryshim, edhe krejtë në fond, do më thone, pas një forme të finale është hudh poshtë edhe nuk ka procedim tutje. Kështu që sigurisht na duhet pak me ndiku të problemi, jo vetëm të simptoma, sepse na po i shohim këto simptoma. Mirë po, unë e mendoj që për shembull vetë mjekësia e punës është një temë që ndoshta është e para herë që po prekët në këtë pikë, sepse tash jemi tu i pa problemet që i ka pru qasja ndaj saj. Mbetë, do me thonë, me qenë optimist në krejtë këto, është një periudhë e vështirë në përgjithësi, mirë po unë nuk do ta paramendoja që fushata nuk ka me pas efekt, sepse janë mekanizmat, janë kanalet, po sigurisht do me thonë kemi probleme të mëdhaja që janë në bazë edhe që presim me u ristrukturu, me u ndru edhe një tardhme më të mirë për pjesëmarrësit në tregun e punës në gjitha perspektivat. Po, Arben, krejtë në fund edhe një mendim nga ona juaj dëshiroj ta marr lidhur me investimet e huaja në vendin tonë, pritni që ky vit do të ndryshoj këtë nga se vitin që lam pas nuk ishte i mirë në këtë aspekt. Shqiptarë, struktura e investimeve të huaja në Kosovë vazhdon të dominohet nga investimet në patundshmëri, përkatësisht nga blerjet që diaspora jon i bën për sa i përket apartamenteve apo pronave patundshmërive të tjera. Kto padyshim se ka një rëndësi për shkak se paraqet një hyrje të kapitalit nga jashtë në Kosovë, mirë po Kosova ka nevojë edhe për investimet huaja direkte edhe në shumë sektor të tjerë, siç e tha Berati, në sektor strategjik, në sektor prodhues dhe atë nuk po e shohim. Nëse shohim investimet e huaja direkte në vitin 2022, dikon 70% ka qenë patundshmëri, një pjesë e madhe e tyre janë profitet e investitorëve të huaj në Kosovë, cilat nuk i tërheqin, por i reinvestojnë në Kosovë, ato regjistrohen si investimet huaja, por nuk kemi investime të reja në sektor që gjenerojnë prodhem dhe mundësojnë zëvendësimin e importit me eksport. Investimet huaja direkte nuk mund të presim kur kemi një klim kashtë tensionuar politike, kur kemi deklarata të vazhdueshme të udhëheqësve të shtetit se Kosova rrezikohet nga një luftë, kur dhe dihet se për investitorët e huaj stabiliteti politik ka një rëndësi shumë të madhe për shkak se ata duan siguri të pronës të investimit të tyre. Dhe po ashtu duhet jemi të kujdesshëm me diskursin që e mbajmë për sa i përket ekonomisë së lirë të tregut, për shkak se asnjë investitor i huaj nuk dëshiron të investojë në një vend ku profiti i sektorit privat shihet në mënyrë armiqësore dhe ku vazhdimisht diskutohet për politika, për çmime tavan, për kufizime të çmimeve, për kufizime të profiteve kështu me radhë. Ne duhet të krijojmë një ambient përshtatshëm për investimet huaja dhe po ashtu të krijojmë kushtet që investitorët e huaj të gjejnë resurset e nevojshme në Kosovë. Ne duhet të sigurojmë infrastrukturën e nevojshme, duhet të sigurojmë stabilitet furnizimit me energji elektrike, duhet të sigurojmë fuqi punëtore të përgatitur në mënyrë që investitorët e huaj ta shohin Kosovën si një vend të përshtatshëm për investime. Ju falenderoj shumë që ishin mysafir sonte të diskutuam për një temë mjaft e gjerë, e cila natyrisht do duhej edhe shumë kohë kushtuar, por kaq që kemi mundësi të diskutojmë sonte, shpresoj takuam edhe herave të tjera. Punëmbar. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues që shoqëruat me ne dhe emisionin Startup deri në këtë kohë, natyrisht takimin e radhës e lëmë të premte nashme, po nga ora 21:30. Mirupafshim.